Vladimir Putin. Pa, kjo është interesant. Pa, pas një çudi apo surprizë. Kjo është një temë interesante. Kur i zgjodh sërish, mendon se mund të ketë një qasje më ndryshe tani? Shiko, rizgjedhjet ish meriton një studim, se pasi po kalon për sa i përket jetë gjatësisë politike edhe Josif Stalinin dhe historianët e Rusisë Tsariste dhe të Bashkimit Sovjetik kanë një, sidomos të Bashkimit Sovjetik kanë një term, një koncept që quhet kultura çekiste dhe i referohen pararendës së KGB-s, spionazhit rus, që quhet Çeka. Si dhe lideri i saj të parë që ishte Felix Dzerzhinski ose Felix i Hekur të quante Lenini. Dhe kjo është një kulturë ku janë trajnuar gjithë brezat e KGB-s sovjetike, që quhet zhveshja nga ndjenjat, manipulimi i asaj që quhet kompleksiteti njerëzor dhe i turmës, që Putini për këtë është mburë dhe mburët që jam një mjeshtër i vërtet i manipulimit të atyre që quhen algoritmeve të brendshme të një njeriu. Dhe e treta ka të bëj pasi për herë të parë në historinë e një shtetëve, të një shteti jo të pa konsiderueshëm si Rusia, një strukturë e një kombinim i një strukture të një spionazhi që ka pas një pushtet të pandërprerë në Rusi prej 6 dekadash, merë pushtetin dhe kontrolon gjithë aspektet e jetës politike, socioekonomike, kulturore dhe fetare të ati vendit. Pra, është një struktur elitës, një spionazhi, si që ishte KGB-ja, që po drejton dhe ende pushtetin prej më shumë se 2 dekadash në Rusi dhe është një rast unik. Po, nuk do ketë një ndryshim në qasje, pasi kjo rikonfirmimit Putinit dhe më përdorim një term nevojshmëria për legitimitet. Necessité pour légitimité në frëngjisht, që do të thot, a ju rizgjodh për t'ju treguar edhe botës që unë kam një përkraje, një legitimitet, pra një konsensus popullor në politikën time të jashme, dhe ky është edhe synimi i tij madhor. Dhe dyta, beteja është e një natyre ekzistenciale. Putini e ka thënë, po të lexojmë deklaratat e tij, ai ka bërë një deklaratë që duhet dekoduar vazhdimisht, që ka qenë Bashkimi Sovjetik, ai që nuk ka zemër, do thotë nuk ka ditë ta kuptoj çka ka qenë kolapsi i shpërbërje Bashkimit Sovjetik. Por ai që nuk ka mendje, ai do të kërkojë ta ripërtëri atë. Pra, Putini nuk kërkon ripërtërinë e Bashkimit Sovjetik, por kërkon ripërtërinë e një Rusie të përmasave dikur të perandorisë tsariste, e cila do të jetë shteti kryesor në... Po, pra, por ka edhe një gjë, sepse dëshira është një gjë, mundësia dhe realiteti janë gjërat të tjera. Do të varet të lufta në Ukrajinë e gjitha, si që thonë ai. Po them se duke parë çfarë po ndodh, mobilizimin evropian, do të thënë më e mira që mund të ndodhë Vladimir Putin është që kjo të zgjas shumë kohë. Por gjithë shtetet e perëndimit së bashku që po ndihmojnë Ukrainën kanë më shumë mundësi mjete për të ndihmuar se sa vetë Rusia. Në Rusia do të shkojë drejt vetëshkatrimit më pas. Patjetër, nëse ndihma është një kondicion sine qua non, nëse ndihma ushtarake e vendeve të perëndimit përkundrejt Ukrainës shkon në një crescendo, në një rritje të pandërprer, Ukraina do të shikojë superioritet strategjik, pasi armatimi i perëndimit teknologjikisht është më i mirë, më i avantazhuar sa i Rusisë. Prandaj Putini tha, çështja e Ukrainës është një çështje gjeostrategjike për Perëndimin, kurse për ne është një çështje ekzistenciale për jetavdekje, dhe po ta shikojmë në psiqikën e atij, referohet gjithmonë asaj që ishte lufta e madhe, La Grande Guerre, që thuhet në frëngjisht, pra kërkon që edhe një fitore me vuajtje raskapitse, po të jetë në fund të fundit ose në fund të ditës një fitore për të, pra është një luftë e konturëve ekzistenciale. Sa do t'i shkojnë nga mbrapa në këtë luftë raskapice, sepse po të shikosh gjithë industria, ekonomia e Rusisë është përqendruar tek prodhimi i municionet. Jo vetëm kaq, po ka humbur pjesa tjetër e ekonomisë. Ka humbur edhe 350.000, jo të vrarë, po të vrarë të plagosur dhe njerëz që si nuk janë më në gjendje të luftojnë. 300, pra do tjetë rast kapice në planin njerëzor, por do tjetë në planin teknologjik ose në lidhje me strukturat socioekonomike. Por, kjo varet vetëm nga një kusht, për i përsëris, vëllimi i ndihmës ushtarake të perëndimit që do të thotë shtetet bashkuara dhe tërësia e vendeve perëndimore për kundrejt Ukrajinës. Putini ka tre pikë synime madhore, Esmeralda, tre objektiva madhore. E para njërë kërkon, të ketë një evoluim, një zhvillim, një dinamik, domethënë autonome të evoluimit të qoqërisë ruse, dhe i vendos theksin, e kemi thënë, të ato që quhen standardet morale.
Po që i kanë sonë transgresionet, po ato martesat e një gjinie që as jam edhe unë dakord për në perëndim, e dyta kërkon të zgjidh atë që quhet raporti i Rusisë me ishapsinë e Bashkimit Sovjetik, në frëngjisht quhet l'étranger proche, i huaj i afërt. Rusia atje dominuese. Dhe treta kërkon të garantoj një fragmentarizim ideologjik, pra ta sfidoj në planin global, aty ndoshta bashkë me Kinën, ose fuqi tjera autoritariste, atë që quhet blokun perëndimor, i cili është ende poli më i fuqishëm dhe ka ende kartat morale sistemike të sistemit. Pra këto janë tre objektivat madhore të Vladimir Putinit, po të shikojmë të tre objektivat kalojnë detyrimisht nga fati luftës në Ukrainë, e cila varet nga, për i përsëris, nga sasia e armatimeve që perëndimi dhe mobilizimi perëndimit për të furnizuar Ukrainën, e cila në 20 muaj të parë të luftës me armët e perëndimit është treguar shumë e motivuar, trime dhe taktike strategjikisht. Kemi parë atë që quhet fend off në anglisht, zmbrapsje në ushtrisë ruse.